Arratisi e 17 vermoshasve në vitin 1987 ishte një ngjarje që tronditi jo vetëm banorët e atyre anëve, po shtetin. Ky është Gjovalin Vushaj, njëri i zakonshëm si gjithë banorët e Malsisë. Jo shumë i shkolluar, njëri që nuk ishte as poste e detyra partijake e as shtetërore. I thjesht, malësori e tyranëve që skamja ekonomike ja kishte drobit shpirtin. Ndjen dhimbje kur të tregon tash mbas afro gjysëm shekulli, me shumë modesti, thjeshte me detaje, jetën e asaj familje me shumë antarë dhe me të ardhura në kufin të Urisë. Ai nuk e fshe mjerimin ekonomik të tyre e bashkëshatarve të tij. E thot thjesht e çiltër. Nuk lypt jetë hero dhe viktime mendimeve politike që sot shumë kujt i pëlqejnë të marrin lavdi e dekorata politike. Ai e thot troç. U arratisëm se nuk patëm me çfarë të ushqeshim, visheshim e të shkollonim fëmijët. O nuk isha politikane, nuk meri e er nga jo. Bile, po të dëgjoja në rini, para se me shkua ushtar, njerit shante e në verhoqen, edhe mund të kisha denoncua në shtet. Ai fillimisht e kishte vështirë të fliste për veten e familjen, se si mësoj, se njerëzit urenin partin dhe enverin, se si njerëzit e qyteteve e kishin lakmia të, se sa afër e kishte kufinin, e po të ishin ata ku ishte ai, s'do të jetonin më shumë se 24 orë pa u arratis jashtë atë dheut. Historitë e rinisë së tij po krijonin mundësinë për ne të realizonim diçka për ta ditur të tjerët të vërtetën që ishte aq interesante për xhirim, se për ne nuk ishte vështirësi, mbasi Gjovalini e tregon të bukur dhe me shumë sinqeritet. Çdo mërgjimtar që kthehet në dhe, rikthe nga kujtesa vitet e ti të shtëpia, të oxhaku i vogël rreth të cilit në ne të ftohta dimri, mblidheshin gjitha të frymë njeriu për të ngrohë, muret, oborin, pemët, livadhet, bregore dhe lëndinat me lule, brigjet e lumit e përrinve, që në sin reshjesh, bashin të rëmbyere të rezikshëm për pafuqin e malsorve mi përbalue. Kujton gjyshrit e pleqt e katundit, që të shumëtët i kanë lanë lamë të mirën kësaj bote. Gjovalini për lagjen e ti velipoj të vermoshit, ka shumë për të treguar. Fëmirin, rinin, punën, vuajtjet, varfërin, a i gjithë nga lëviz në përodat e voglat saj, ka histori kujtimesh. A i teksa prek muret, duket si kur fletë me to, i pyet se mos vallu ka rëndër mend ndonjëherë për ta e familjen e tij që e kishin brektis, duke e lanë në mbretninë e varfërisë së saj. Po si e realizoi Gjovalini arratisjen e 17 personave të moshave të ndryshme? Si arriti që gjatë gjithë kohës së përgatitjeve për arratisje të mos zbulohej nga sigurimi dhe forcat e kufirit shqiptar? Pse u detyrua Gjovalini të afrojë ditën e arratisjes? Si u veprua me fëmijët e vegjël të mos qajnë? Çfarë pati shkruar në letër që la në tavolinën e bukës? Dorëzimin e organeve të policisë jugoslave dhe deklarata në televizionin shtetëror të asaj kohe dhe burgu në Titograd, si dhe kampi refugjatëve në Beograd, e bën Gjovalinin të tretet në thellësinë e kujtimeve të kohës. Amerika për Gjovalinin në shumbujare. Kur kthehet në Michigan, ai ndjen nevojën të shkojë në qytetin e vogël Hunter Mick, ku vendos fillimisht. Qytet që ka pritë për të sjellë mërgata të reja, jo vetëm nga Shqipëria, por aty shqiptarët gjetën komunitetin polak, bosnjak, kroat dhe nga lindja mesme apo dhe e largët. Gjovalini kujton aktivitetet për Papa John Palin, shkuemi atë tek monumenti i tij e quan detyrim. Ai për të mbetet figurë hyjnore. Shtëpia ku kaloi vitet e para në Amerikë, rrugët dhe rrugicat e qytetit të parë amerikan, ku edhe u bashkëtheta si vendi të bekuar, zyrat e bashkisë atij qyteti janë për të
pjesë e jetës së tij. Jeta në Shelby Township me një kthesë së re jo vetëm për Gjovalinin, por për gjithë familjen. Tashmë vëllezër e motra fillojnë biznese dhe punë të reja. Lindin, rriten dhe shkollohen fëmijë nipër e Besa. Krijohen biznes dhe para nga Gjovalini e pjesëtar të familjes. Një vëllai i tij merr pjesë në armatën amerikane, të tjerët janë shumë të suksesshëm në bizneset e tyre. Gjovalini tashmë integruar me realitetin amerikan, krijon bizneset e reja edhe hap variante për përmirësimin ekonomiko-financiar të familjes. Një nga ato është edhe Lulas Cafe, por jo vetëm. Për Gjovalinin jeta tashmë është ritëm që nuk ndalon. Fëmijët janë rritur dhe është bërë edhe gjysh. Bashortja e tij Lula është krahu i djathtë dhe një shok i mirë që ndihmon dhe e këshillon për shumë gjëra, edhe në vështirësi. Jeta në mes Michiganit dhe Floridës, shtetit me ditë vere të përjetshme, i jep një dimension të ri. Restoranti me emër Bonita Branch, me punëtor dje me vajza të reja në shërbim të amerikanëve të shtresës së pasur, i kanë rritë përgjegjësinë për punën dhe preokupimin për të krijuar gjeneratën dhe vazhdimsinë e biznesit që dukej se më së miri ja kishte marrë dorën i biri, Marku, djali lindur në Michigan e që po rritet të formohej si biznesmen në Floridën e Bukur, në shtetin e diellit dhe pasurisë amerikane. Por më gjatë, le të ndjekim intervistën e realizuar në studion e Al Dreams Media. Përshëndetje të dashur shikues. Do bisedojmë me një të ftuar special që është autor dhe realizues i një ngjarje shumë spektakolare që ka lënë histori në Malsinë e Madhe. I përket vitit të lartë 1987 në gusht të atij viti. Është spektakolare arratisja e kësaj familje, në të shumë arsye që do përpiqemi të i prezentojmë si fillim dhe pastaj do kalojmë në bisedë me të ftuarin ton, mikun ton, Gjovalin Vushaj. Është shumë e rëndësishme sepse u arratisen 17 persona, 17 familjarë, 17 të moshave të ndryshme, të moshës mallore, por edhe fëmijë të vegjël. Është shumë interesante sepse nuk janë të gjithë në një kulm të shtëpisë,
por pjesëtarët e kësaj familje ishin ushtar, ishin vendri me motrën e zotni Gjovalinit, po ashtu kjo familje kishte edhe vetë zotria që është i ftuar në studion ton, ishte i fejuar, motrën e fejuar, pra 17 njerëz në një diktaturë të hekur të kohës që mosha jon e din se çfarë do të thotë të bësh lateralizosh një ikje të tillë në një rezim të egër të rujtjes së kufirit në një zonë siç ishte zona e Vërmoshit. Gjovalin Vushaj, mirë se erdhe në Albrinës Televizion. Mirë se u gjeta. Kam knasin që të bisedoj me ju dhe të ndajmë së bashku, por edhe me shikusi që do të në ndjekin në vazhdim në televizion dhe në rrjetet sociale historinë tuaj që me të vërtet ka lanë shumë për të diskutuar për kohën edhe janë ba gati 20 vjetë që përsëri njerëzit flasin të habitur se si arritët të realizoni një ikje të tillë pa shumë zhurmë dhe pa i bën shumë dëm njerëzve edhe rrethit tuaj familjar, shoqëror, por edhe fshatit. Do ta nisim me qenë se qysh në fillim e thamë se është një histori, do ta nisim me ju, sepse ju jeni organizatori, kryesor, ideatori, ose më mirë regjizori i gjithë asaj historie shumë të bujshme për Shqipërinë e në veçanti për Malsinë e Madhe. Kur kini lindur, Gjovalin? Mirë mama, unë kam lindë në vitin 1962. Kam lindë në Savën në Lushtje. Pra, ju jeni nga Malsia e Madhe, nga Vërmoshi, ju kini lindë në Lushtje. Pra, ju kini lindë në internim? Unë kam lindë në vitin 1962 në Savër të Lushtje, ku kena kënë të internum. Cila ishte arsyeja e internimit familjes tuaj, Gjovalin? Arsyeja ka kënë arratisja e gjyshit tëmë. Pra, gjyshi juaj është arratisur. Cili ishte gjyshi juaj? Pse u arratis gjyshi juaj? A mund ta bisedojmë bashkë, ta ndjekim me shikusit historinë pak shkurt të gjyshit tuaj? Po, për siguri. Gjyshim ka kënë i borë malësorë, si që kanë thonë borë i mirë, borë i zakonit. E kanë futën bërgë, ka bërë 19 bërgë, është arrestuar në vitin 1952. E kujton arsyen e arrestimi dhe burgosjes gjyshit tuaj? Nuk e kujtoj se s'kam palin. Jo, e kujton nga njerëzit? Po, si thash e theme, që më kanë diftuar prindjat, baba, nana, prindë e mi, agjat, gjyshi jem a futën bërgë, për arsyen se ka që bukë dë bashkë fshatarëve vetë, që ka të janë të ratisur, që atërë u qëshin si diversion ta. Ata kanë kënë këshi me shokë tanë prej Vëllipojës Vërmoshit. Pra u ka që bukë në mallë, apo në fërsit fshatit? Ata kanë kalu ku finë, si që kanë qenë të ratisë vitin 28 që janë ratisë, sigurisht ata janë këthyë, janë taku me gjyshin se kanë kënë këshi aty në afër shpisë aty në mallë, u ka që me hëgërë bukë, edhe nga kjo, atër në ajë... Si u zbulua kë ndihim që u ka pan të ratisërve Kelmenas në të kohë, gjyshe jëtë, si u zbulua? Po, si që djetë malësorët janë kënë buglanës të njetën, djetë aja, ajë u ka që bukë dhe me krenari, u ka thënë dhe aty në të ushtëri si një gjë, Mark Pashko e Vatë Mali, që kanë kënë dy borat mirë, zakonit atër, ata kohët u ka që drekë edhe u ka thënë që ata i takova dhe do të dërzohën, do të vinë, kanë marë më këthyë, si kanë thënë ata që do të këthejnë në Shqipëri. Faktik ishtë ata që ndërzohë kurë dhe i ka përfunon bërga atëra. Pra, në gjyshi jëtë është arrestuar dhe burgosur si pasoj, sepse u ka qua buk Mark Pashkut dhe Vatmalit që ishin nga Kilmeni, nga Vërmoshi dhe të arratisun në Malzi. Vëllipojës Vërmoshit, mitë ku marë shok i kena pasë. Sa është dënuar gjyshi juaj me burgë? Gjyshi e dënuar 9 vjetë. E ka krye 9 vjetë burgë? E ka krye 9 vjetë burgë, 8 vjetë e gjyës ka krye burgë. Dhe atëherë është lirua ka dalë... A lirua prej internimit, masi ka dalë prej burgët, në falë, masi ka dalë prej burgët, ka arë Vërmosh, edhe mas një vitit është arratisë. Po, pse u arratisë, sepse familja ti ishte e malë, kishte fmi, nipa, mesa, me i fjalë, familja ti ishte e malë, arsyja, pse? Si që ne kanë përsi familjarë tanë, a i kuna arratisë prej burgët,
kuptohet atëherë burgjit torturat ka bën burgun burrel. Edhe kur ka dalë ai prej burgut u ka thënë që qëllimi aty ka qenë për mua ratisë një Jugosllavi me gjithë familje. Por baba, agjat e mi, kanë punë atëherë, puna ka vazhdu mirë, kanë punua të jetua me baktinë, fshatë si kanë jetu malësor gjithmonë, edhe janë kanë knaqën atëherë edhe me sistemin, edhe me kohën. Me çdo gjë ka funksionuar ndaj. Afërsisht për cilën, për cilat vite flitet këtu, në këtë rast? Flitet në vitin 1960-61. Pra 60-61 kur pa. Akoma në Kelmen nuk ka pas kolektivizimin e bujqësisë. Jo, atëherë kanë qenë privat, kanë pas baktin, shpinë. Unë i majmen gati tonë familjen e madhe që kena jetua 20 vjetë gati bashkë që i majmen një shtepi. Edhe atëherëna, ai ka shpër familjes vetë sigurisht për moratis. Këta, si që duket, nuk i kanë një gjua. Se janë këtë knatë, janë kanë thënë, no, nëjna mirë, kena baktin, kena arat, kena shpin, a ben jo, si lëqojnë benit tonë. Ai u ka thënë kështu, si që ma kanë thënë prindja e mi, që një gjoni, juve do të vinë koha që asë një zëti kini, asë kini për di pas token, delet, asë baktin, ju do të bëjnë me grenë gjithë dhe një kazanë. Edhe këta më duke se ai kanë tonë kjo qmenë, si ka mësi me grenë tonë një kazanë, na jina mirë, që këna tonë këtë pasoni, ka të më naqo kë njëri. Edhe si pasoj e këtyne fjalëve ndoshta pa limit, pa dogan, pa kontrol për kohën, janë shtë rëzikua ndoshta jetë edhe është largua, apo me binin e ti se mund të rikthehet edhe një herë në burg për këto fjalë apo po ai sigurisht nuk do të ketë kësaj një kënaqësi me atë sistem, unë nuk e kam njohur se kam marrë vit atë kohë, por mbas thonë ai kuptoi që ka pa atë armën e asaj kohë se çfarë do të bien më vit ka pa më larg se sa kanë pa ata fëmijë aty për shembull, atë. Edhe ka vendosur moratis. Rreth cilit vit është arratis? Ai është arratis në vitin 1961. Në vitin 1961. Në pas arratisjes gjyshit, familja juaj është përshkallëzua persekucioni i shtetit, i organeve të kohës, ministrisë brendshme të kufirit ndaj familjes tuaj, fisit tuaj? Kur është arratis gjyshi, gjithmonë si mas tanave, janë sjellë shumë njërzisht, regullisht shteti me agjat me partë tanë. Por internimin e kanë bënë, janë qënë internim, në kanë internuar lushtje, edhe kjo ka kënë shkaku i linjësimit që më kam linë lushtje. Në lushtje kemë nëjë 2 vjetë në internim, edhe masenej në kanë lirua kemë darë prapë në fshatë. Në parësysh se ju, si familje, por edhe nana juaj, nga bisedimet e paraprakisht kur po përgatisim bisedën, unë e mora vesh se edhe nana juaj ka qenë e internuar në një kamp tjetër për qëndrimi. A mund a din diçka për internimin e nanës tonë? Ato e di, si që mi ka thonë, edhe ato janë, jo si që mi ka thonë, pa të maset vërteta, që nana eme ka qenë internume kurde i ka i baba i saj një minacinë 48-tën, edhe kanë kënë të internume në kamp të pelinës. Edhe mi ka thonë, jo i herë, po me cina herë. Me cina herë mi ka thonë që vujtjet të merën që i kam pa në kampin e të pelinës. Aja ka kënë fëmi, edhe një nër ato që nga ka bashku të gjithve, ka qenë internimi asaj kampit të pele që nga ka bashku në anë gjithve për moratise. Gjithë më në thoshte, nuk e duhe ma kampin e të pele me pa ose lushnjën. Por kampit të pele a keni ajo ma e të mërë që ma që edhe tani më kërqit e trupi kur i një gjithë në televizor, se unë e të kam pasë në anën atë, unë e di egzekti se që kanë bujt, që kanë një këta njërës atë. Pra po, bisedojmë me Gjallin Bushën, autorin edhe erezizorin e arratisjes spektakulare të vitit 1987 në Vërmosh të Malësisë Male. Me Gjallinin bisedojmë për jetën, për linjën e tij, ka linë në kampin e Lushnjës, bisedoj për historinë e gjyshit, burgosjen, arratisjen dhe internimin dyherë të nanës në kampin e Tepelens dhe në kampin e Lushtjes, në cilin Kalin edhe Gjolini. Gjolin, mbas arratisjes gjyshit, ju thatë që nuk patin në një persekucion, shtim të persekucionit në i familjes tuaj, po në përgjithësi jeta juaj, si shkoj, si... Jeta jonë ka qenë normale si gjdo fshatar, e qytetarë dhe i Shqipëris, no, si gjdo për si 70% me ndojon. Ka kënë gjdo normale, me shtetin kanë kënë regull, agjat e mi,
partë mi ka doja gjithkon, ne në kënë ndregu 100% me shtetin. Por duke rrit, na, erdhater jetë ato ndryshua, gjonat ndryshuan. Ndryshuan gjonat se erdhi një skandal i fukarat lëki madhi papa, që ata është shtje me maginuale, sëtë me fol se kena jetu ashtu në të kushtë na. Në të duhet në lej. A është bisedua, si është të mundur, si mas arratisis gjyshit nuk ndodhi asgjë në lidhje me persekucionin në një familjes të uj. A mund të sjellish në një faktor që ka ndikuar në mos ri internimin të uj, ndoshta? Po, nuk ka në pas arsye përse me bata se të gjithë si familje, ne s'kena pas kundra shteti, partë mi, thëmë, agja, daja, të tanë, në, si në kënë kundra shteti, janë kënë pro shtetit, pro shtëri gjithë gjithë. Nuk ka pas, ne s'kena pas probleme të veç arratisja gjyshit. Na, kena kënë, i kanë kënë për agjat, agjallart e mi, agjaj babë sem, ata kanë kënë për shtetin, për më nërtu shteti, për me kënë ushtëria, me kënë shteti i fort, i fuqishëm. Ata se kënë tratu me një kur për tjetë, po janë bëndë dytruf për ne fëmija që kur rritëm në pamë diqa matë mirë. Ata në kënë për shteti dhe shteti ka ditë shumë mirë, se ata kur nuk do të tratuoshin adhen. Pra si pas ju notoni me disë asaj vujtjes ekonomike si gjithë shqiptarët dhe një persekutimi që e kishit lanë pas krave me internimet e dyhësh me të nanës dhe të familjes tuaj. Ma forta ka kënë kjo ekonomia dhe pasojët e prindve që për shumë bisedat ku mi ka diftuar nana ime për kampin e të pelec. Ato, se unë gjithë tjetër se kam ditë se shteti ka gjithë gjithë normal. Në pas kolektivizimit, të fshatit Vërmosh. Si shkoj jetë e familjes tuaj? Në gjë, na kena, kur jena ratis, kena përfunu, kena qenë 10 fëmi. Kura kolektivizua, unë e mbaj me shumë mirë, jenë kënë 7 fëmi, jenë kënë 7 fëmi, jenë kënë. Atëri na kolektivizua, jenë lina 3 fëmi, në banë 10 fëmi. 10 fëmi, kena jetu në një lomë 4x4. I shpi për dhejse, i shpi e bugrat i Vërmosh. E mbaj men, se është gjatë me bisedu, kur jam lirgo prej ushtërije, që i kam dalë nga ushtërija, atër ka qenë gjithë gjithë kolektivizu, me në kanë lanë vetë me majtë një lopë. Edhe atër do ashtë në 245 lekë për ditë punës. Edhe e mbaj men që atër ka kanë fukara dhe ki mëllë shumë. Ajo së mune shpe i parashikua 10.000 me majtë Vërmoshit, 45 lekë për ditë punës, vetëm baba kishtë ishte me rogë. Edhe dimit kuptoj se dimit nuk ishin punë bashkëdimisht, se s'mu shëve punë në dimit në Vërmosh. Ju thotë, më basi maruat ushtrinë, në ku keni maru ushtrinë dhe si e kalot në ushtri? Ua, ushtria kam kaluat mirë. Ushtria ka bon borë, edhe mirë kënë me bon ushtri qdo njëri. Unë kam shku në ushtarë në vitin 1982. Edhe kjo është i histori që këta së mune më fa e thanë se është shumë interesante. Në 82-shin kam shku ushtarë. Si ta që unë, nësë këna kënë me biografit kje që kemë pas gjyshin e ratisën, si këna qenë kur kundra partijës, jena kënë qdo gjëndregu me shtetin, kur kam shku në ushtarë, kam qenë ushtarë gjejëtë. Kam ma ushtërin me pushtë dronë, s'kam pas armë kur rëndorë. Pra, këtu ka pas një diferencim. Për pasojt biografijës, ty nuk të është besua armë e zjarit. Mua është interesant, ata se di unë, mua s'ma kanë, ata e kanë bënë atë fshatit, kush e ka bënë nuk e di pse, po baba im e ka bënë ushtrinë kufin vlau im, e ka bënë ushtrinë mbrenës kufitare. Unë e kam bënë ushtrinë në gjenja. Edhe, dheri që kam shku ushtarë, kam kënë si gjithë Vërmoshi, si të në rinja tjetër, ashtu i... I Vërmosën me mësimet e partijisë, të shokut e në verë. Gjdo gjëna me në regu me në kur njëtë s'kam njëtë usha partijin, asë në verën në fshatë tema, asë në shëtësni, asë në rini, asë në shkolla, asë në punë, asë konë. Unë kam mënu se në verë i partija gjdo gjëna mi, si që kemë mënu gjdo njëtë i ri atë e fëmi. Kur kam shku ushtarë, kam ndryshu mendimin. Se ndryshove mendimin ushtarë? Ndryshova menimin se matë parë herë, ku shko ushtarë gjenjet, më duke i mirë barabarë më në ushtërin me banë ushtërin, për i përsen i ushtarë, kolegimi aty, e ofendoj e në Vërhoxhën. Edhe kur e ofendoj e në Vërhoxhën, ose kisha një kurë një teme të ushtarë në Vërhoxhën. Edhe ishte vojnë në darë, kishim të në e këshullë, aty s'kishim asë komandant, ishim në qadra në tërpoj atje, edhe masë atë natë i ka kështu të nërva i nërvëzumë, o si isha o mërhush, si isha një gjo kurë, të thëmë sinqeresht. Edhe, nësë i thashtë një shoku tjetër, edhe me një gjo, dë mundi ka shumë vëgjën do t'i raportëri. Më thamë, jo, mëse bënë ata, pse?
Ja, po fërliu me mundin, më tha. I thëmë, mirë, fërliu me mundin ti. Erdhe, ai mundin e se edhe, ai më tholi, po pse të më raportoj të më kesha në Bërhoxhën kështu kështu. Më tha, në Bërhoxha një gjallë. Ma i ma sfigoj se kush në Bërhoxha, dhe ma sfigoj në këtë njërë, më pyti kështu. Më tha, ku jetën ti, ta që më vërmash. Sala ke ke kufin, ja katë. Më tha, a i shikon, i gëstavë, ta te ima ta në kufin, po, i shofi, thëm. A kanë dela ta, kanë baktia, kështu, arat i kanë, po, i thëm, i kanë, si në ishishim ata në kufin, i sa ta i kishin. Po, në i vetur, tha, a shikon? Po, dhe ka i vetur, i thëm, e kanë, ka herë, kështu, i shikon, me ati kur i delqim, kështu, i shishim të shpjet e tyne. A i më tha, kështu, në gjatë, ti bëdallëm, tha. Se mua pëtëm zënë natë, i tha, pëtëm zënë, tha, natë, tha, një natë, tha, në vërmë është, tha, nga ty drita se më kite qilë kur. Unë do isha ratis, tha, me të parën, po i një bëdallë, i më tha, kështu. E lunë kejla, kështu, më tha, dhe ideali, më tha, ideali kishte babën bërë, tha, gjotë, në vërhojnë, kriminel. Kështu ka vra njërës, kështu ka bëhon, u habita aty, atë na vazhduam bisedë mas ditë për ditë, ata po mrishin afër se kishin hadhin e tyre mos i paditë më i raportuan në te aty, megjithëse s'kishim komandant, se ndoshta po të kisha komandantin aty, komandantin aty, ata pra, nuk kisha... ishte as burri mirë sa jo, jo. Ja moja sekret. Nuk ka se burri mirë, po ishte brëmosur ashtu, s'kam ndier kur të shan bar hoxhën. Pse më të rrit kot tani? Më thonë që jam kanë armik, e kam shoh sa kanë. Edhe kështu atëra ata po mrishin afër kështu me të vërtetë ata smart ata zyuar ata. Edhe po mrishin afër që mos ashtu dhe më brimosin dhe mua që po, me të vërdeta e është të në përhojgja ashtu. Atëherë na, këm baru ushtërin, mas i këm baru ushtërin, i këm pa gjellat me së tjetër atër, me tjetër së i këm shiko gjellat në bëshe. Pra erdhe në vërmosh më i pjekun, më i burnum, por edhe më i brimosun politikisht. Një gjë, dhe që kam shku ushtar, unë të kisha fik me të pazan të kalu kufinin, të kisha marën qafë. Kur kam baru ushtar, atër kam këmë tjetër njeri, kam shiko gjellat me së tjetër. Ko, i gjithë populli ishte ushtar. Të tonë ashtu një temë për mua, se ashtu në kam mësua, mi ashtu në kam mësua prinja, shkolla, puna, rinia, ushtëria, gjithë kënë. E, më bas ushtërisë, me qëfar je marë? Mas ushtërisë, u kam qenë me blektori, jam kënë qëban, malë se u që i thënë të manë qëban. Por dhe Kelmenje ka në tradit edhe para kooperativës, por edhe gjatë kohës kooperativës ka shtektua në në Shkodër. Ju, a keni shtektua? Unë me delet e kooperativës? Unë gjë, kur jam liruar nga ushtëria, ta filloj këto. Kam dalë të ushtëria, më të parë njëherë aty, prej një janar që jam liruar në ushtarë, kam marrë aty sot e jërë, duj me punu të ikon, atërës kishte punë si ishte dimre në Bërmësh, edhe jë presha të drunë, pyje, kështu në pranë verë, dhe si jërë në pranë verë, pranë verë, u bëna, jërë nga, a i kaloj e dimre, a i që i se haroj kur ata, kjo i me të anisim që shtu. Ai dimri ishte dimri më i keq se më që kam kaluar në jetë time. Prej një janar deri që shon aty as kish bas djath, as mish, të shtëpia që kanë ngan lakra, grosh, fasule me vaj ose patate. Vaj kikili ku se gjatë të skishin. Ishim 10 fëmijë, vetëm baba punonte në punë pyore. Në pranverë kam marrë tu 100 gjë më bë, jam bë bari. Atëherë kam bë delet e kooperativës, kam shku në zonën në Shkodrës për 3 vjet rresht. 84 85, 86, 87. Si ishin marrëdhënie e barive të zonës me venalitat e me njerëzit, au pa, prisnin mirë, u shëstonin me ju? Një gjë, aje në kënë jetu në për qadra, në për kam jetu në tunele, të ushtëris, në qadra, po një shpi kam jetua në Maltiushit, ka qenë aty, ata se harroj korë, aty kam nejë një dimër. Ata ishin njërës mirë, me origin nga mërdita mërditor, aty në lani kësol, kam jetu e dimrin e fundit që jam ratis për i Shqipërien. Elle, e kam e gjendë bukur me thatë diftu për ata, sa aj, e mba të vetin kështon, atjera u isha... Ku ishte? Në Maltiushit, Bishtjuks. Në në Shkodër, po. Po, në Bishtjuks. Aty kam shku kam nejnë në vitin 86-ën, se ta që gabim, 86-ën kam qenë aty me dele, kam nejtë të shpia tyne, ata ishin familje komunistash, kishte kënë, aj burri kishte kënë, ushtarën në Spaq, ushtara oficer nuk e di, por a më burre shumë se kam qenë në Spaq, kam vraj armik të kalua Spaq, në kështu e ndoshtë dhe e kishtë ma kuda dion, por unë kam jetua aty të tale vetë. Ai pjestarja saj familje morë, po, se kishtë vra një të burgosën? Po, kam zë vra një armik e më thote mua, unë armiku isha vetë, se atyre isha më armik, se unë dhe huarrati isha vetë për vetën. Pra kishtë nda, po fillote me të rritë dëshira për më ratisë. Po ta diftej dhe ta ratisin e cetë, e kalova i fje, por kur do la dimra, dimrën të mërë. Jo, të këthejmi prapë të kaj burës i luftdojë. Po, a i më dhote këshu këshu, unë atëherë kisha... A kishte gjenje ekonomike të mirë? A e ta kishin gjenje shumë të keqe, po unë do isha armikuve, a i përfliste të armiku, unë isha që do isha morë ratis,
Edhe më thotë kështu du morat. Ata ishin, as fukara ishin një 3 antar partijet, në të shpia të. Ishin 3 antar partijet, vetë isha bari, unë kisha me hagrë mirë, se kisha atomblin, djathin, mishin, kisha si tha. Ata ishin as fukara, që ata si ishin darken, onë e majma si sëtë. E mërëshin në natë, zishin fasulen me mish, atë e hashin fasulen, e mërëshin të eshen, sa të mishkishtë e ma, zishin lakrat, atë e maseset, bëshin prapë makaronat, 4 nete e përdojsh, me të njëtin mish për me së s'kin voj me qitë. Ajtë që kishtë e vrarë mikun. Po dhe ishin e s'kino që duke e s'bukur e s'mjër. Aty, i thosha me vetin, me në më kujtoshin fjallë të ati shokut në shtëri, kur ma përmende mua që, ej, ati ku jeti buzë kufinit, ik, mas rrën Shqipëri. E dhe këshu atena, por, se të kalovën kur, kam dalë prej u shtërit, atë në tëllet e katërën që më lirua, ishin fukara. Unë nuk e harë i kur aty, ka ardhi borë, me na pa kitë edicionin e në SHFP-së aty dhe, erdhë me pa si njërë që ka dalë prej u shtërit, djali janë lirua prej u shtërit, me ma urua, edhe më pruni ku ti një djath bebe, a që i bëndë 7 vjeç. Lurat. Lurat, sa e ditë se s'kim djath malësorin në shtëpi tonë as pak. Atë lurat e më ka punë, ata se harroj kur ati. E pa besueshme që Kilmeni historikisht në shqyua për prodhimin e djathit e të bëllmetna. Po atë në kin lidh kam të duart atë si zgjozoshë më ti asisen veç çan maca dhe i lop kanë. Po lopa, lopa ato lopë janë kanë si mekanizëm i keqë se s'kan çan lopa, s'lopa ato. Edhe atëna aty ka lind ideja për Moratis, që kur kështu nuk jetohet. Se çdo natë më kujtohet fjala e atij shokut prej Tiranës, ai djali që më shambër hoqëm ta Morratis. Edhe kështu lindi ideja Morratis. Gjatë kësaj kohët, nga masi dole nga ushtria, edhe je marrë me blegtëri, pa tjetër, a ke pas përplasje me njerëzit e pushtetit, me njerëzit e partisën, fshatë me brigadierë, specialista, antarët partijës, drejtuesat këshillit popullore të tjerë. Si në gjarë, si ta... Apo të më thjesht çështja ekonomike, po të rritë të ty... Në gjarë, ajo... Ato, sigurisht që kanë kënë gjonat vogla, por nuk kanë kënë gjonat të mëllaj që me pasat dyrek shtetin në shpinë. Si shtet, i në kënë normal me tetana. Ta shë ato gjonat primitive që a i kënë pas me i kojshi, me i shëk më aty, po, ka pas e rase. Por, zakonisht ka kënë kjo arratisë e jënë ka qenë qështja ekonomike. Unë di pak se ju këni pas një përplasje me një kojshi të ujmë për qështjit thjesht ekonomike. Një gjë, ato kanë qenë ma shumë gjëna banale, gjëna personale mes njës se s'ka pas lidhë me shtetë. Për kohën ty t'janë dukt se i e ka vepron mirë, me siguri? Për kohën ma dukt se vepron mirë, po aje ka kënë asaj kohë, tash e di që e ka qenë e gabume. Ka qenë gjënë gabime që i kemë bëna, si që dë njëri që bënë gabime... Sot në raport me komëshin tanë, si shkonë edhe... A do t'a përsërish e prapë në të njëtën... Kurë në botë zë t'a përsërish, a unë jam shumë i panumë dhe si këmë bënë dhe tjena, po ato me të kam pasë atjena. Edhe shështë një janë zitimet, kështë për thashtë që dhejme si njerëzit, jo. Adhim, por në ato kanë këndë kohës kalume. Ato kur zë t'i kisha përsërit malë, tash jam bafë mishë, jam rritë, atër jam këni rritë, me një tri utë bënë gjanar që të ashtu, por unë e mënej që ka që kënë gjanë gabume, por koha ka kënë ashtu jam bënë gjanat atërë. Ma vazhdojmë bisedën në lidhje me, jo vetëm ju, po edhe jo vetëm në kooperativën e Kelbenit e të Vërmoshit, por në përgjësi në periullën e funit të sistemit socialist, përvecimi për në socialiste ka kënë një shkallë shkoj duke u rritë për arsye vetë objektive, jo se njerëzit u banë hajdutur, grabitës, por nga nevoja ekonomike i ka shty njerëzit që të marrin nga ajo që quaj pasuri socialiste. Në këtë mes ju keni pas një incident me Sadion, një përplasje, sa e vërtet ka qenë nuk e di në qovë se ju mund me thoni mirë do t'ishte, në qovë se është rënë, letë ngellet e pa vërtetën. Nora, të vërtetën e dini vetëm ju. Ta thëmë vërtetën edhe asë si gjënë t'i të vërshë vërtetën. Një gjallë, ajo, ta njësë këtojtë, kur jam marrë dalë nga ushtëria unë më të parën kam shpre vëmëdhetin për Morratis, i kam thonë nënë se me pasri, që do në Morratis e këtu s'ka bu. Më ka thonë, po që se do arratisna, kjo ka qenë në 84. Që në që ose ne do arratisme gjithë bashkë, të lutëm, më parë du me vdek, me në vratë gjithëve, se sa me shkullë e herë në kampin e të pelirës. Vetëm me nënë. Në kampin e famshëm, po, vetëm me nënë.
E kam thonë... A menove se nana e bisedoi me bashkëshorti, me babën tënde ose me fëmijë të tjerë, apo vetëm e ruajti me stet dhe nana jote? Jo, prit, prit, se ta di pse, tha. I kam thonë nana se më i thëmë një gjë, borë që ka pa mërë ushtërin dhe me kunë. I kam thonë nana se më, kjo do të mëtë, vetëm kësho, së ti shkën më kam të Pelez, ne ikim Jugoslavi, po të bisedosh me bashkëshortin tënde. Unë kam ba mërë ushtërin, edhe e kam pas shumë vështirë, me thonë babës për mua ratisë. Unë e kam dhe që baba hem nuk ka ratisë për babër e vetë. E unë e kam detyruar për shembull babën. Se ke dhënën se gjyshi u ka afruar ratisje? Ashtë e 100% që ka afruar, edhe se kam pranuar më ratisë për ta. Nuk e kam pranuar më ratisë asnjë. Ashtë e sigurt për familjes që vë dhënave son se kam balin atë na. Okej. Okay. Atëherë mes 84, 87 janë 3 vjet. Se po çoj këto 3 vite, si ka qenë aktiviteti jot, puna jote? Po çoj atë. Me çaj e marr, a ke pas përplasje me Ken? Ke qenë i mërzitur, atë ka diktuar kush se ke në menën tënde një veprimtari, një akt që do të kushtote, po të diktote do të kushtote shumë shtrenjtë ty dhe familje, se do të anfisit. Një gjë, ato prej atë ditë që ja kam shpreh, nënsime, unë si natë, si në mëramë, në mjezdit, gjithë dhe orë, gjithë dhe minuta të e kam pasin menje. Ratisin. A nërëshove, në pak në sielin të anë në shëqëri? Në sielin të ime, nuk kam nërëshove që më siel më mirë, kam në i më urtë, e mënu më se folë, se kam ditë se qatë bëjmë, i kam parashikua të gjëna, më mënu me punua, por menja ime kanë për më ratisë. Gjithë vdesit dhe motrat ishin vërmësh, apo ishin shpëndonë? Ne ishim të gjithë vërmësh, kure venosë më ratisë, ke në dashtë më ratisë në vitin 1984, në shtator. Në 84, pëse të shtut? Në vitin 1984, kur dërshë më ratisë neve, zunë i familje për i mregut pacjotin, si po, në pashkëtinën, i zunë të ratisë dhe në mblodhën dhe u frozëm. Në 84 shenë e gjithë familje e dite? No, se dite gjithë familje, dishim unë, nana, baba, motra, male, blau, dy vlezit e mlej. Tjertë nuk e dishim, si kanë qenë fëmijë të bëjnë. Në të dhe atërna, u lollëm në zuri dime i prapatë, atër dujme bëmë me jetua, erdi 85-a, në 85-ën, prap, dhe që më ratisën 85-ën, i zonë ata dy ushtarët, ata dy malësorët, ushtarët dhe dy që i zonë, në bërëmbash që i zonë ata që i masakruin, i turturuar në ata, edhe prapë më lollën, në mdojlë dhe ajo. Në vitin 1986, gjithmonë me të bërë planë më ratisë, gjithmonë, se atëri ishte kita marue, po s'kishte më jetë atë. Në vitin 1986, do që më ratisë, vla i ku ushtarë, me murën kantin ushtarë. Unë u fejova... Kanti ku i ishte ushtarë? Në Korqë. Po? Unë u fejova, motra u fejua... Jo, ku u fejut? U ishte fejua në Shënkollë, në Lezhë. Në Lezhë. Në. Motra ishte fejua më të një fshatë afer në gropë që jutë të në natin. Ele... Prap do moratis. Faktikisht, kjo... Kur zani të ku... E gjithë... Puna me të mi ty, askush nuk ishte një sëmëtar... Kam kanë unë edhe i vlajmë, dy vlajse që i këna unë edhe kolla, mas shumë tit. Adin, edhe vetë kam kanë më nëzitë si asaj punë, për më nëzitë për punë të aratisës. Cilë është vlaj ju i malë? Vlaj i malë doda. Ishte bashkë me ju, jetote me ju, apo ishte i ndonë? Po, këna jetote gjithë bashkë. Dhe në momentin e aratisës i në kanë gjithë bashkë? Dhe në aratisë gjithë bashkë, këna jetu një shpi një lomë 4x4, një shpi e vogël ka kënë katër. Në vitin, erdi vitin 1987. Në vitin 1987, erdi vitin, kuptohet si gjithmonë fukara, por atë vetë, faktikisht, ndryshu dhe gjana. Vla ishte ushtarë, unë isha fejua, motajit e fejua, punoshim gjithë atë e në kinë baktin e kooperativit. Si mund realizohi bashkimi gjithë këtyne faktorve, njerëzve? Vla i dhe ushtarë edhe, prapë hajtëm, hajtë, punohëm, u kapëm i fje. E dite konti se ideje në aratisjes? Jo, konti se ka ditë. Po të dyftoj se ka di, se në mërë njerë, jena, ne, ku shkoj kanë të ushtarë, në kursësit do aratishim me lanë vlanë atje, se dishim se që do të bëhej. Por, hajtë do të dhej si dalim për ushtuje, që njeri me shpesë, hajtë për e bëjë sot, për e bëjë sot, për e bëjë sot, ditë po i këshin, koha po vjenë. Një ditë, qërëshorit, në 1987, jim të ftumë në një dasëm në Lëpush, një fshatë aty afer, martoj i vajzë e halës. Vajtëm aty, no, ishte ja, po tamon, vajtëm aty neve në dazëm e le. Kur shkojmë na në dazëm atje dhe ma si këthejna prej dazëmës na, kur dalim aty në mshat, e kishim i kopsht, 20 metra me 20 metri,
20 metra tokë ishte aty. Kam pa vu 23 rroj patate, marr dhën nga fusha, vu me një gurit aty, a din, lart, edhe thosha këtu si tip taraci, si tip taraci, këtu si bën dhëm shteti, mirë patatet aty. Edhe kuptohet që patatet janë qershor, ato vetë kanë bën lules ato s'kan kokra. Edhe ne ishim dozim 10 qershë duket ka diçka kështu, se më mend tamën me datë kësaj, po kur kthem darkë te shtëpia thon, "Oh, u kanë nxjerr patatet thot, edhe u kanë hedhë cigaren aty ku janë bletë." U kanë rrezuar gjithë ato kopshtet që kanë marrë. Kush kishte hek patatet? Këta pushtetit lokalit. Pushtetit lokal. Po, po, kryetari i këshillit, bëj sekretar, ku ta diun se si jam kanë atë nuk i kena pa tamam me ditë se kush janë kanë, po pushteti. Pushteti i Kos. Pushteti i Kos, ashtu si përgjithëse na edhe na pak i fjerë më doshim më shumë se të tjerë tani na. Nëse edhe i më shumë. Ishit, ishit shumë. Do i më jetua, do i më jetua. Edhe pra ju nuk e bashit se kishi i nat dikën, po e kishi. Ne doshim vetëm me jetu, mas kishim u rrugë, na kishim i nat maskan. Edhe kur i kin xhir ato patatet, atë i kin lënë aty te tona ula ato gardhiqet, erdhën me të shpjellë. Gardhin e ku i kishin hek? Do gardhin e kopshit që kishin bën kopshin tonë, kopsh primitiv që kemo. Ishte jashtë statutit faktikisht. Statuti... Po sa metra katërorë ishte ai? Po, ne me, si statut, 10 fëmijë kemë pas 300 metra katërorë tokë që në kanë pa matë që kemë mjëllë patatë. Atëherë ato i bëla 20 metra i kemë bërë jashtë statutit. Ato ishin jashtë statutit faktikisht. Edhe bletë ti morën? Bletë nuk i kanë marë, po i kanë rëzua kështu herë gardë, kështu sigur bja kënë batu në Serbi atin Kosovë, veç me o djekë, veç me shkatëro kështu këtë, adin. Por mësme, për mësme i pasë. Si u njeve? I revurtuam, po u mbajta. Mbajta pse u mbajta? U mbajta se, kur shkova të natë aty të shpia, kështë arë një aty, dhe të gësi ta qoshë një me të një gjose qa fletëve, kështë arë burë aty. A, thot, marë tërë për ta në këtu, no, i thëmë, s'ka marë tërë. Kjo, nësina më të mirë se gjithë fshati, si gjithë edhe në dojetojmë. Nuk ka, është patate se e kanë zirë aty të më dojmërë në e kooperativë, së tonë vjeshë, këtë banë, s'ka rënë si e punë. Shumë i qëtonë, atëm. Sa i kuaj bore. Kur i kuaj bore, i thëmonë, nënë se bavës ishën aty të më një gjahë. Këto nuk ka bukë ma, ma bëdat kapim qaklet mi, këtë rëzika vlanë me lënu shtarë kumashtë, jo ma me shiku për gjëna tjera. Nuk ka ma bukë këto. Revolta kishte... Po, revolta kite arrit, po mëse nuk e shfaqësha. E kisha të mëllën brendë. Edhe, i kuaj, basi shkoj këshia, kështë të thashtë nëse basi ma këtu, në gjoni, këtu me gjëtë mëllën gojen, dhe të rrimort, s'da të bëjmë zë, dhe punojmë, si kur s'ashtë gjënë ke punë, vetëm mua ratis, do ratisna, gjallë dekun, do ratisëm, këto së sjetë i ma. Edhe, e kisha si shkak për me binë nënën e babën, so do ratisha barabar. Edhe, atëherna, më thonë një djali ushtarë, vlaj ushtarë i thëmë, do shkej vetën në korqë atje, i pa makinës, shkova në korqë, takua vlan, i të në bilisht atje, erdi vlaj nga bilisht atje, cilë e bilishtit, komandanti atje ishte të pi kafe i fernet, komandanti i vlajt, i thëmën, një gjo, jam fejua, a ka mësi Milan le e këti vlajt me dalë për atje këshumë këshumë, më tha, po da të shikoj, më thëmë, një gjo, jam bari, po erdi atje i thëmë, dhe të presi qinqë, këta se haroj korë, edhe ta sili ca mishë qinqë, edhe kur të vinë vlajt me lajt, o, më tha mirë, tha, po, një gjo, tha, i fje duhan shëltijet, më tha, më qo, se i pite duhanin. I thëmë, ata këtë sigurët ata, dhe i thëmë, dhe onë e shëlti se kam kështu pa problemo, më vërmosh, më majtë vërmoshi. Edhe ishte e ajte. No, ishte hane, më falë. Ishte hane, edhe dola vetën fshatë, ju këtheo me makinë. Dole me kandin, bashkë? Jo, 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 kandin leqë fshtarë, ikon, veç i thashtu komandantit, dola, edhe po, dalëm fshatë vetë atylle, i ditëm të ratikoj shia aty, ishte e ajte. Të hanën dola aty, të thejten, a dëmni më shtët, kam me mbaj fje punë aty, po më i thëmë, që të me hapi kanal për me bunë dhe të bëhujtë. Më ka ba majë njëre, thëmë bajtë, po vjetë një majë. Aty kam kënë të punu atë ditë, edhe erdi i fëmijë më tha, o, tha doli konti me leje, aty kur se më lanë kamtë. Aty se aty dita që jam përfonimi jonë, si na duhet me marë malin 17 vetë. 17 vetë, nuk nëse ishim 17 vetë, po kënë nana e baba janë kënë gati të ma 60, 50 sa vjeqë. Edhin, edhe më ka kënë me i vogli fëmijë 10 mujsh, djali motërës. Vau, jam 4 vjeç i vogli, Vladimiri. Mesat, fëmijët, janë kanë fëmijë të vogël, edhe ite shumë, shumë ditën kur e shikosh ato se sa vjeç ishte fëmia më i vogël? 10 muaj, djali i motrës. 10 muaj. 10 muaj. Aty sa se më kalon kam, aty ka kanë grua dhe ai ka dhe po, i them tha, "Më çka ke ti si ti ke se probleme?" Të po kam diçka problem, po do të diftej tonën, se tonën e kishim si plan morratisneve, kim bën planin. Doli kanë tonën dhe dorratisëm. Më tha, e kje tha i problem, i thëmë, diftoj të hanën, po mësje thuj kujdej të hanën, s'kure mora vështë të gata kanë. Një javë do e leshe pregaditit? Jo, jo, ishte ajte, do guarratishim të hanën. I thëmë o të hanën, edhe, se kur dole a i kante, thëmë, o, të hanën do arratisën, perfekt, ashtu ishte vendosë, ato i vendosë që për
si të është vetë gati, ose isha ma shumë. Ishe komandanti? Po, komandanti, kisha edhe Ranëllin, burin e motërës, më bashkën, po balaj, bashkën e shabotarës, sa kanë inteligenta, kanë smart e laj, edhe i punot e menja edhe ti për këtë gjona, kështë edhe me ata mas shumëtit, edhe i thëmë të hanën do ratisa. I thëmë asaj të hanën do diftej se që problem kanë, po mos i thuj kuj. Ma manëm diftej, thar, që pati që kam lanë të fejumën, i tha që asaj. Edhe puta kështë shkut edhe bina ata ma dzja. Edhe kështë të herna puna. Por, këto ka kënë që... Pra e ja largove vëmenin asaj se i nda me të fejumën? I nda me të fejumën, se në fëtyrë më ka njohë se unë kam problem të konë si du ma shumë. Sa jo, me të vërtet, më mduke dhe sot, kërë ka kënë aratisje spektakulore. Pra, ejte ishte kjo bisedë, të ejte ndoli Konti nga ushtria. Edhe si e priti Konti këtë lejë? Konti doli, erë si doli Konti, erë me lejë atë dhe kur doli, erë e thirë në vetë, thëmë një gjatë, do aratisna. Si më në thotë këshumë, po më këtë i hapjo, si do aratisim? Do aratisna, do ikim për kërësësje të të matë. Edhe këshumë me, atë ditë, ne do që më aratisë hanen. Të djelen dardë, bani më ramirinjet aty të gjajim të në fshati. E kishim me në morat i sanën djelë, se kishte në gjarja tërvishin një në ambasjetet. Të djelë organizuën i kompina shahit, aty në qendrë fshati. Shkova aty në qendrë fshati, aty për me u regjisohë me lojë shasë, lojë shasha, edhe kur... Po aty e dinqova se këshioni aty që ishte aty e thirën a ditë me shkun punë. Se të tanë problemi i të nga mu shput nga këshia prej fshatit, mu lego për lagjes, si mos e në një lagje ato ikë, të u dalë për shpijet. Shpijet i ishin afer. Shpijet i kishim shpijet shumë afer. Adin, e le, kur adit djelë, unë shatë të thonë, o, a i kanë shërbimin sondes, a i gjitë me shërbim të hanën, a do shë mi ka dit që ishte a i të hanën me shërbim, mor ati sa dit, që mos i ta i në shpijet, fëmija, këta janë veles një gjojnë. Pra, u s'kostu dita një ditë ma parë. I ditë ma parë. Një ditë ma parë. I ditë ma parë. Letë mesin këtu. Gjatë kësaj kohë, ti a i kishe studiuar shtigjet mirë, rrugën, patrullat e ushtrisë, kufinit, se ku levishin, orarët se kur në rrëshin patrullat, i kishe përqizuar mirë këta, apo? Një gjë, ato i kam studiuar shumë mirë, su kam kënë pari i herë në mërni, që i kam ditë, i kam shëti të tonë me kam ditë në plëm për plëm, kufinin e kem pasi një distansë shumë të afert, po aty, ku kem pasi kufinin në distansë të afert, aty ka kanë shumë i, e kam pa bankë shumë me brëzë butë, me raketa, me tela, me gjemba, me këshumë me gjëna ndryquse për natën, ajte pa mujtën me u kalu aty. Por unë kam nëj e kam studiua me mujë, të natën. Kam dalë, jem shëti bus pikës kufitare, në shkurë aty, i kam një gjithu shtarë, gjithrejti marrin, ku shkojnë, kafinë, që bise doshin, edhe nësa të kushte kishin edhe ta. E një gjosha, kur njëse ju shtari, thotej, komisari, thotej, do vini, kur dalë hana atje, kur dalë ju dhe i këtun, se mërës, asë orë nuk ishin me ditë kur u mërë shërbimi. E edhe i kam shikua, ta thoshin, rrujmë kufinet, ata në rrushin dhe shpjet tona. Jo për mëne, për shëmë dhe së në kanë rrujt, për i vjën shari të shpjet që shkoshin i rrushin. E edhe kështu që nuk ka kënë e vështirë, po kanë kënë shumë e frikshme. Pjestarë të familjes thotë kishim edhe fmi. A mërët në i masë për me i vunë gjumë, apo a egzistot e rëziku me qajtë fëmija me u zbulua ju? Një gjë, e të ka kënë ajo, se ka kënë e vështirë puna fëmive, se fëmija lëtëmuj që më njësë për qashtë atë me banë. Kena marrë dhe hapa qëtësus, i gjajim ka qeni smorë, e lejtë matë dhe hapa qëtësus, i kam pa marrë dhe hapa dhe pyta një që ishte e më femira, ati kam pasi lagje ati vajzë, ati në kësh i thëmë, me dashë një dhënë, diku jenë fëmije që su pëjtë veç akshonë, më thëmë, me dhënë shumë, po më sfigota e mune që mund gjumë zelma, me dhënë pak shumë, me sa se kap gjumë, po me të hamenjen tonë, ja prej me fje hapin e qitë me fje asi hapa që të su se që ishë me dhënë gjumë, fëmije në zëllët veç. Po, babajtina, kur nuk e haroj, a i ka thënë që në qo se qanë, me mëllgojnë, po pështoj, pështoj, po vdes, nuk dhe vdesim të gjithë për një fëmi. A kishit menua në njëherë se do përplasëri me patrullën e ushtrisë, dhe si e kishit menua reagimin të uaj? A ishit armatosën? Nuk e në kënë armatosën, asisen. Na jena njësë në ora 12 nësë për shpjët, kena marrë do gjona personale baba që i mërë do roba, kështë gjona kotë që ishin potkoshe pa. Ku mëllollë të shpia? Nuk mëllollë me të shpia. Ta përdo në ditë këtë njësi të shpia. Por na atë natë, ditën e djelë, për shumë, baba se ka ditë se do aratis në atë natë, e ka ditë për të hanën. Ditën e djelë, unë preva në qinqë, i kisha delet e kooperatisë, e mura qinqën e preva rije, pa e zeva,
ngrënë me darë, po kuj, do kalamaj ngrënë shenë kështu që s'dishin gjënë se qaj punë, se së mundësha me ngrënë. Unë asë një të mlajtë, asë nana, asë baba, asë ta. E prej me cincin, u ba me gatina për darë, shtru me darken, djen, se por baba nuk ishte aty. Kur erdi, kur erdi nata, u ba darë, kishin organizuar një mërë rinjet për punën e vlajt që gjithë darë për e shtërit. Dhe pinë shku gjithë në mërë me të rinjisë, unë nuk bajta. Atë natë që ju do aratisëshin? Po, atë natë që do aratisëshin ishte një mërë rinjet aty të shpia. Për nërët kontit? Për nërët kontit që ka darë për e shtërit. Unë nëjta të shpia, në atë kohë që nëjta të shpia, i thëmë nansë, mëra vlajnë e vogël, motën e vogël, i cit me një aty një lakë shpjet jam, pak mi shpjet aty ishte i kode, s'ka mu lakë nga lagja, adin, me ka dy kade jotë gjithë për një herë, edhe në rritë nëjta të shpja. Nëjta të shpja dhe prita dhe që mërojnë mramja. Jo, erdi baba, po mërojnë mramja. Erdi baba më thotë, ja, i thëmë do arratisna, thotë jo, thotë, së arratisëm, së ndë thotë se kemë thënë thënë, në asë ditë mërojnë, i thëmë, së do arratisna, se ti kemi gjithë prej shpjet, së asë kushë shpi. Hynë i baba, mirë, tha, më le me i marrë do robët, po hynë me re robët, i marrë do robët aty me vetin, i futi një çantë kështu, edhe thash, delëm fina në vend, do bash aty të gropa e Gjëmarkut, aty do bana bash gjithë, një kodra që ishte aty, kodra e Gjëmarkut. Aty e kena lonë pikën e bashkimit në malë atje, mu bashku jo të lagja aty, se ta në u lagu me një nga një prej shpijet. Edhe, kur nejta unë aty, kur, okej. Okay. Po, tavolina me t'i shtru, me prit, sofra me t'i shtru. Prej, se ishin gjithë kanë marrë me të rinis, këta ishte se marrë me mbarojnë 12. Iken këta baba, nana, fëmijë e vëllë të të ndonë u blia dhe motra i thëmë me burë atje me shku bashku me... A ishte larkë me shpi i motra? Nuk ishte shumë larkë, po pak larkë, a i kishte shpi në buzë pikës kufitarë atje. Edhe u blodhen atje, kur edhe në këta më brejma me së rinjet, i thëmë o tani një gjahë, këtu gjithë gjahë, kush do me marrë në istanë, se ka mbaru gjithë gjahë, këtu kena i të tanë. Kush do në marrë në gjahë, që akini një gjahë me marrë për vetën, edhe në filan vend bana bashkë, po gjithmonë një nga një medalë dhe ratë, jo për me kalu lagjin të në për i herë. Aty se ishin shpia të afrë, mëse të pako ishia, se ku të dhjë se që mohët, edhe. Unë nëjta maj funet, kur erdhen këta prej marë me sërnit, morën të tonë dulen, unë nëjta maj funet, kam hymë rënë se shpia s'kishtë të qëllës, e kam mëllë me shullë mërën, kam hymë për dritarë e lartë, e mullë për i darë aty, në shpia lame strofën e shtrume, e më do djas atë kishim delet e kooperativ se baktinë kooperativ se mishin e kishim atë na svunim për atë atë. I kam lo, i kem mishin e pjekun sofrën e shtrum, edhe i letër ti çau shkrova vet aty. Në letër kujt i shkrove? Ja laç aty si të merresh se disha që do të vinë ata qytetit me marr ata i letër. U tregove se ku jini, ku jini nis. Po, u tregova se ku jina nis, revoltën ton që ishim revoltuar me sa disha unë atë natë kohë. Edhe e kem... Ishte fyëse për në një person, apo në përgjithësi nuk ka kene për rëzimin? Për shtetin rëzimin, po thosh, kësi se me person, person me drëk me një person, me asi person s'kena pas problem. Me kur ka? Asi një si person. Kurse shteti atë e kje bojnë mërzishëm shumë, në qdo pikë. Qdo pikë se duj me jetua, im 2-13 vjetë majtë vërmoshit, me 4-5 lek ditë punë, me qa dëshim me jetua. Dhe kaloi mjesnata. Erdhen këta, kaloi mjesnata, dunën këta, më la derën, la qatë letrën e formë shmatin të valinë, se o kisha shkru unë se natën u isha kufinin, ditën shkru isha letrën edhe flanë shapar. Adin, me dele që isha i vatë vogë, zilë umine që isha ti mërë dele, në dhe të shko me dele, unë isha flanë shatë ditën të shpia, mëra me dele që këshyra ku patrove në shtartë. Edhe, kur dolem aty, u blodhëm të tonë aty, erdhen këta prej umblodhëm aty të tonë, më la derën, iken, dulën jashtë të qova qenin, edhe u nisëm na përpjet. Faktikisht me kalu kufinin na kena pas pun 20-25 minuta. Me shku me kalu kufinin aty ku kem pas afër shtëpisë. Por jena sill malin lart, kena marr malin për mos vran prit kështu dhe kena pas 5 orë, në ora 5 mëngjesit kena kalu kufinin, dalim në Jugosllavi. Pra të dashur shikues, deri këtu ishim në një maraton histori me Gjovalin Vushaj nga Vërmoshi i Malësisë Madhe. Autori, regjizori, organizatori, komandanti i arratisjes së famshme 17 pjestar familje në gusht të vitit 1987. Biseda jonë ka kalua kufirin e Republikës Populore Socialiste Shqipërisë në të kohë dhe familja Vushaj me 17 pjestar shënosh si kokra e mollës ndodhet në tokën Jugoslave të asaj kohë. Si u dorëzuat? Po, kur dolëm atë jena, dolëm edhe, njëherë dolëm, na jese menume se ta shikon saftë që ka mu bante, kur që dishim na, na zisim ku më shumë, dolëm e pa më thonë lagjin, sa të si pre shishim lagjin tonë, si dolëm në malatë i lartë, një vësavi. Aty, doli plak i baresh atje me bakti dhe
O, hajde na thirën gjunë e ty në Jugoslavisht, hajde në këtu, shku mu paracit me në ishim, ajo fërguar. Baba jo, dite? Baba im dite Jugoslavisht, me fol, aj ka fol Jugoslavisht. Ne nuk dishim, aj na tha, dobro jutro, unë e shikon shakë që thot edhe. E le, shku mu aty, aj lembroj ushtrin. Kite fillua me zbar drita? Ishtë ki, që të dal drita, ishte ditën. Po, ishim ushtarë, në këtu të posa për të zishin, zonë se që jim në atë mbita, se kim dalën malë atë mbi pikën kofitare. E le, i pama të do fshatarë ka levisin, si bëshin punë që të ditë ato punë të normale që bëshin aty në fshatë edhe. E le, erën kanë arru shtria, në kanë marrë atë ditë aty, në morën, aty në pyëtën, a kini armë, zonë a kështënë, a kini vrakën, jo. U banë kontrol? Në, së në banë kontrol, vesh në pyëtën. Edhe na morën ata... U lidhën? Ja, ja, s'na lidhën prej të satë. Jo, që në lidhën, allan me hangrë, më hatë do një me hangrë, këshu na morën me të mirë, na po këshu, në s'na lidhën a zemë. Na morën, na qënë, na ullën atje poshtë. Në pikën kufitare? Na qënë pikën kufitare, aty erë makina na morën, na ullën në Patgoricë. Gjatë rrugë që na banë, për me na ullën Patgoricë, na nalën një, dy vene këshu ku ishin ata, me sanë ata, shkije, shqiptarë, që di ishin, këshu, na nalën aty me na po ata. Ishin vim ka 2-300 vjetë marrë me na pa, dikush që atë ullimshin, dikush në falë të roba, dikush që shumë. Adi, Jugoslavisht flishin gjithë, a si dhe ishin Shqiptara jo atë. E le, na qunë në Patgoricë. Na qunë në Patgoricë, në polici atë natë, atë në lanë koridor në polici. Si u kanë trajtuar në polici? Burash, në trajtu, polici në kanë trajtuar barabarsin me kënë këtu në Migresh, me të njëjtë azionë, këtë normale. Asi se në veçanë... U kanë kërcnua? Asë në asnim në kursësi. Nasim, kur farë kërësit. Asë s'kanë vënë dorë mi ju, ja, mi ju moshën malore. Si s'këtoj dorë me qafletë aty, ata me trajtua të manë, si ata ishin shtetë atyre. Nuk bënë shilur, asë kanë vënë trajtua, këtë që zëna kanë marën pyetje, na pyëqin për këtë zëna, që zëna për në përvuane, a jim prej vërmoshi, që me ditë a jim atë. A erdhin në kush nga emigracioni i vjetër, Kelmenas me u takua aty në Burg, në polici? Po, kanë ardhë, kanë ardhë. Ishin eksponent të shtetit Jugoslave, ishin njërës shtetit, apo thjesht qytetarë thjesht botës lirë në ish Jugoslavi? Ja, kjo është e qëdiqve pak. Aty kanë ardhë në raparë ne për shumë që kanë kënë emigrantët e vjetër, për që kanë kënë Mark Pashku, Nikol Gjetja, fëmija e Vatmalit, këti që i ka përqëve gjyshi bëkë që ta qëtë. Kanë arë më në palë edhe Malazes që kemë pasi konflikt, ka heshën dhe i vrasje me shkija, atërë kena cenë zonë për Batina, dhe qa këshën ku marë, për Batina, edhe ata kanë arë më në palë. Por Shqiptarë kanë arë këta Mark Pashku, Nikol Gjithja, fëmije Vatmalit, që kanë arë më në palë në Burg. A kishin influencë të kështetë Jugoslav? Ata sigurisht do të kishin influencë, nëse dishim atërë se sa influencë, na kena kemë bërë në Burg, ku mund që me ditë nësa influencë kanë ata. Pra ju është vetëm baba, jo ti i një? Baba, pas baba i ka njohë, se ta kanë kënë 50 vjetë pa e pas, i njërë, kur i njërë, si se shë për 50 vjetë, a i transformuat më atë nërishë, kejtë. Por, kur janë prezentuar që jam Nikol Gjithja, për shumëllë, ose Mark Pashko, atërë në ta në kemë ditë në ata. Dhe aty në... Në postën e policis, nga aty ku quen? Në postën e policis, nga postën e policis, nga kanë marrë me gjez, nga kanë qua direkt në gjykatë, në gjyqë. Edhe aty në gjyqë, nga dorë në gjyqë, aty dhe nga thanë, jo, kini thë kofinin, qenë bi moshën 18 vjeqë, dhe të nohen me Burg. Gratë e fëmija dhe shkojnë në hotel. Sa Burg? Burg nga da 20 Burg. 20. Gjatë kosë që procedurës që në polici ju ka marrë hetusia, kuptohet në pytje, kërësisht, qëfar karakterit ishë pëtësori t'yne? Pëtësori t'yne i të njerë, si që këmë pa vetë atërna, që ata doshin me ditë, a jim në atë njëjtë ata persona që zë kënjejt. E si të bëshin ata, ata të zirëshin foda file njëjt prej fshatit atje, prej shamëm, njëjt prej selësit, e njëfti këtë njëjt, po njofim. I tjetër prej fshatit aty prapë, po këtë, po njofim. E dini, ata si ka emrin komendant i posë, ku këna, ata dishin emrin e tina, po e njofim. Si ka emrin, ata të pyët, bëshin këto pyëtje. Sa bunkire ka të posë aty, sa ta i shifshin gjitha vëshë me nga pyëqin e a jim ata njëza jo, une kam dit ata sepse nga pyëqin e, se nga s'kena pas si nga kënë kur farë me thëmë që inteligente me ditë zonë a shtetit, nga s'kena ditë zonë, që kena ditë, nga kena qenë bari, punëtor, malësor, tjështë. Ne këmbim të në një favorit, a u afruen që ti shërbeni aty në kunër Shqipëris? Nuk kanë bënë ata kur farë favorit, nga kanë afruen që ata nga kanë provokua, e maj mene që kanë thënë me ardhë me ne, ovi me ju. Jo, nga kanë thënë, a hynit Shqipëri mo qua, në Shqipëri si jetë, ashtë e pa realizume nuk jetë. Vi vetë me ju, e me ardhë ti me ne, po, po ti zvje me ne.
Adin se edhe kështu ka e më më në tamam bila si ka thënë Iran edhe isha kështu Marku i tha, po po marti më ne u him aty po ti s'vjen më ne se ti se të vrasin atje ti s'ke dalim më rapat. Adin. Por jo s'ka kanë kërkuar si gjë për që më thon kështu. Allah e ka qenë më fort si provokim më në jon. A u kanë kërkuar që të prononcohen në organet e shtypit ose të radios ose televizionit malizi të saj kohë? Ua, kur kena shku në atë, në gjykat, ka kënë kësho, na dënoj 20 ditë burg, tha grua, grat, me fmi të shkojnë hotel, për 20 ditë. Ju dhe të bani dënim. Kini gjau me folë, na ishim hapi 20 ditë, sa të ishin kushtet e mira shumë, por për ka kishim marë na, i të burgu i të, si me kënë turizm, një hotel special. No, jena të knaqë shumë, por vetë si gjithmonë si kisha kështë qef me adim i fjesi si ma, i thëmë, i gjau kam ha, a ka mësi me dalin televizor. Që të në tati në televizor, i thë qënë, po ati kanë me thënë që shkjeti prëdhënojni, vrasini, aty, një, në kini gjime bukë, në trajtoni shumë mirë. Në thaj, gjyqtari thë nuk kam punë e ime, dhe më bëdhe atë letën në iku. Kur durë me të dera, në kini prita të televizor, të ishin kina arda të aty, dhe në mund atë në intervjisa aty për që një orë netë e matë. A kujton se cili ka kënë prononcimi juaj para kamerave të televizionit? Më kujtohet se një gjokë... A keni folë shumë keq për shtetin shqiptar? Kem folë keq, ata s'kishesh me folë mirë për ta. Mirë, s'mu që më folë, ata s'ka pas mirë për që më folë. Adin, edhe kure pa me zesite se të në borgë e shishe, një vësa visa, që ndryshimit ka. Atëherë, na një gjokë, mu se haroj kurat pikturën, na kem pas djallin e motër se ka qenë me djep, se kena djallin djep, jo ndorë kësho. Aja marë me djep, mbulu me djep, se që janë djallin djep, mija, adin. Që ta shqeshim i padi ku me djep. Edhe me roba ishin kanë të kësia të lollën, tani kena kanë skini se ushimet e kësia si kanë kanë ato vite në Shqipëri, edin. Edhe këto kanë kanë mas a shumë. Of course, ata të kanë pyet për shtetin e pse i në ratise, që kini bënë, bënë e këte, po na ne atë dishim, na kanë marrë dele, na kanë marrë lupë, na kanë bënë këshu, na kanë futë kooperativë, punojnë për 50 lek ditë punës, 45 lek sa kanë ditë e punës, edhe këshu puna. Kotë, a i shkoj menja babës tanë për me ditë për punën e tjatit, gjyshit të ujë? Ata ka pyet, i ka diftua që sa ta edishin ata, se kurën në ta fshatër tonë i diftuan, që a, ka vdekë në ullëqin, ka lanë grunë, ka lanë fëmin, por mas i kem dalë për i kampit, atër e kanë lejo babën me shkoj tërë aty të... Mas kampit, ku i një venosë? Kena bëjnë Zedit Burg, në kanë qënë në Beograd. Në Beograd, në kanë vune një hotel special. Ka kënë botelu kërve e për atel aty, në kanë marrë, kem shku në United Nations Office, janë kërë përta kampi refugjatëve në këndarë. Po, e le aty këna plëcur dokumentat, në kanë thonë muni me shku në Kanada, Amerikë ose Australi. Si ishin procedurat për me lëviz nga kampi në këto tre shtete citatë? Ato procedurat kanë kënë thjeshta, për ne atër se s'kem ditë se atër shumë rëndësi. Por ne në dukshin thjeshta se kemi ikë prej Shqipërida, ne në duke i mirë alë, një gëtë savi, jo më marë në Amerikë, adin. Edhe procedurat në kanë marë ata vetë, ata të hotelit, ata të qytetë, sigurisht ka kanë pagu ata dikon qytetë, dikush të kampit, sigurisht, në kanë që të ofisi aty, kena mush obligation të tona, adin, ku do një me shku në Amerikë. Në Amerikë e vendosim martu se kuru arratismen që i dulme, ma të parë herë që i kemi ikë savi, dulme ati në pjeshka ati dhe, o në alem ati thamë tash ku jem njës, ku du me shkua. 17 vetë, asë kishë shpijës, nësë ishë mësoj i natë me shumë e fjetë të agja, të dojtë, një shpijës e kurë. Pra, të kthehemi prapë, kur ti menoshen në krye të gjithë skenarin e arratisjes, a menoshe se ku do venosesh? A kishe si piksionim qysh në Shqipëri? Në gjatë të nëse, jo në qysh në Shqipëri se kam pasë për bërë. A i dali prej Tirana, dhe kur se arreja, e i ka pasë emnin Edmond Maruti, edhe tani më duke të rëna i për sigurit dhe tjetë të e ai më ka thënë që ne po ikë atje atë na se unë atë rrugë armik, si isha më ai që isha para se vajta ushtar. Ai më ka thënë që kur ti ikesh merr pasaportën shqiptare, shkon në tërë botë ku duhesh të marrësh refugjat. Të pranojnë gjithë në botë vetëm çu pasaportën. I morë dokumentat me veti? Po, i ke morëm tetë dokumentat me veti. A ja u naloi policia po, lëm, malazeze? Po ja u lëm dokumentat aty të gjithë. Nuk ja u lënë mrapan? Pasi kena kërkuar. Nuk e di si kena kërkuar për kur para arsyet. Po si në kam patërsi plotësuar dokumentat, po, sigurisht në bazën e kujt? Ata do t'i kenë quajtur në ofise, sigurisht ata kanë komunikuar me policinë me shtetin, për siguri. Okej. Okay. Çfarë dokumentash lypeshin për me ardhur në Amerikë atëherë? Na, s'kem pas kur fort dokumentash, ne kanë lënë grim kartën në Beograd. Ne kanë letrat në Beograd e kanë marrë parë këtu në Amerikë. Dhe ka pas nevojë për ndonjë farë garancie në as sa no kur
kur kena dal kufizë prapë dalë, ndjesh katë që duhem ta ku do vemi, ku kemi më shkuar na, ton kë njerëz a din. Edhe pas drejt i them non sa më them mend, a din që na ka pa punoj mirë se bëm mor atje kanë Nikol Curi, Nikol, po më thot Nikol Hysa. Nikol Hysa. I them do më mundo me gjet telefon. Edhe kur erëm nan kamp atë kërsitën telefonat për New York ose Belgjikë, të gjithkon dosh me pyet për familjen, në ertaj që Nikola. Edhe të ton në kanë vëndetarisht me në banë garancinë, i thamë Nikolës në ka banë Nikola garancinë. Edhe kjo ka kënë që kënë arë në detërejtë. Kurse shteti, Amerikanë për shumë ndaj ka, thonë, nuk kini nevojë për kurë, të ton i kini të pagume me shku direkt ati u sponsorojnë kishat, këto fondacionet shtetë, që i për organizot e shteti Amerikanë, por që ose kini t'i kanë tuin, ju mundi me shku këtë doni. Jumë, okej, okay. Ne kam prej biletat, kemë 6 mujë në kamp, kemë banë letat, se jam prenuat të tona, kemi hip në aeroplan, kemi marrë kurimbullë në... 17 vetë, keni arë për një herë? Jo, keni arë dysh, rëndë i ka arë paralesh, në kemi arë për një herë 12 vetë, pjesa familje sa rëptan. Në vitin, në cilin vit? Në 1988. Kemi arë në Amerikë. Pra në kufit e një vitit, ke realizuar arratisin edhe ardhin në Amerikë. 6 muaj, prej 10 gush dhe në shkurt që keni arë në Amerikë. Gjatë kohës qëndrimit në kampin e Beogradit, shpesh herë kam lexuar tek tuk që ndaj të akomodume në kampin e Beogradit janë përdor jo narkotik, jo substanca që dëmtojnë trurin e njeriut në i këtynë të kampit. A ekziston e vërteta? A sa, dini, kuptohet? Një gjë, kërë janë arratisë, no? Janë kanë 48 emigranta prej Shqipëriet. 48-17 jemë kanë nasi familje. I njoftë të tonë me emra i dimi i përmëra dhe së të i majmë në sisër. Ate s'ka pas me pasu mi emigrantu jenë kanë krytë, tonë klinë të pasë se prej Shqipërit do dhjem me shkollë prej Tropojit, prej Tirane, prej ashtu dhe na, edhe kur farë problemit. Jëmë kënë nëjnë kamp 6 mujë, kemë për ato, ato kishim kampi të kryve për, hotel ishte. Ishte ushqimi në mëngjes, drek edhe dark, tri drek, i kishe të jemi shumë i mirë. Shumë i mirë. Me në që ose do të gjashin punë në qytet, a u lejote? Na gjashin punë edhe kur kena punu në Beograd, në atë kohë ke morë ka 7-8 darë në ditë. Në Beograd, atër ishte këtë punë. A duhej, a kishi të tërim në i kompit për me... Askuj në veç punoshin përç për fitime tona. Vëtëm për vetë. Tona kishin kushtet e plëtsume, ishim çdo gjë në rregull, ishim pikësimi joni të marr në Amerikë. Megjithse ne na duke mirë kishim dëshirë me na aty, pa ata nuk prendoshin. Na si dishim, si kuptoshim ato zona se si jam shqiptar, por ata në do ikni për Amerikë. Gjatë kohës nga kufiri në policinë e Malit Zi, në kampin e Beogradit, a ka dyzuar në Hermenja si pse e bona këtë veprim, pse ika? Ose në një nga pjestarët e familjes, a të akuzoj ty se që në bane, në mërë në qafë. Kure në ratisa për parën? Jo, gjatë kohës prej ratisis e dhejtë në kam. Jo, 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 ajo se së këtot, ma dhe ishte, aji të mërkulli e papame. Pra, aji ishi të gjithë, okej. Okay. Nara, ishte pabesu më jo, se ajo se kishim imaginua se jeta ashtë ashtu me dalë me kalu kufin të Shqipnis, 300 metrë me kalu kufinin. Ajo është e pabesu me që dalimit ishte. Pra, ishte sinata me ditën? Sinata me ditën, komplet. Pra asë njëherë nuk shkoj me një se pse bona. Atëherë, baba që zdo të me ikë, dhe të unë kam bënë këtë punë. Atë i pëlqenë të... Ju mush me një se ja, ja, atër, atër, nuk ka bënë mirë asë atër me gjyshin të në. Atëherë më burë e lajtë, dhe të unë kam një mua. O, baba, me po ata vitin kërë këna dalë atë jetë në kampë, atë në hotelin në Burg, atë. Atëherë u bënë dhe baba, që ishte... Për krasi joti. Kurse si a i mërë mua ratizu, që e bëni zori, dhe të rrimi familja, fëmija. Ardhe në Amerikë, e gjithë familja, u pritën komuniteti, apo s'ka pas komunitet shumë? Nëra, ka pas komunitet edhe në kanë shumë interesantu. A ditë kur këna arë në New York, në ka dali burat i shqiptarë. Më dhe thotë, unë thotë jam Nërim Kupi, djali Abbas Kupit. Punoj për emigracionin Amerikan, kam punoj këtu, thotë, unë do të bëjnë procedurë në letër, në vune ato vullat, në ato vizat kom hy. Edhe thotë, kur të dini, thotë prej këtu, thotë, i një tirë me shku këtë donin botë. Këtu i kini, thotë, janë 2-300 malësorë që kanë arë shqiptarë mu pa, thotë. Adin, që ti një përgatirën, dunë me ditë për familje tyne, për prej, adin, si malësorë, prej Kelmenit, Kastratit, Hotit, prej Kaskinarë, duka gjinit prej Gusinjet, Plavet, adin. Edhe, thotë, do din, edhe kur këna dalë, që këna dalë prej Kennedy të aeroport, aty ishin tonë ata shqiptarë. Si në ishin, ma atër në prezentonë, jam filani, baba i filani, tajja i filani.
Edhe në thonë për deshme në një, jo thonë në ka bo garanci filanit, dhe shkojmë Detroit, dhe kemë marë Detroit. I një venos në Detroit të shtetit Michiganit, në shtetit dhe bashkurat. Njëni... Po boni shumë vite dhe familje fisi ju janë shtua, besoj se do të ketë kalua 100 numrin, ose ma të epe? Po, jem ba se ta shkarë thonë fshati, po edhe na si familje e zëvushme, tonë jem fëmija kemë marë, kemë punua, jem first kena arë në hëndre me këni qytetë zvogre të ofër damë të në Detroitit. Prej aty atë jena kena kryu familje, martua, kena dalë të tonë e këshullë, kena fëmi, vina bëhatash, i tu vina tonë tonë atë njësë. A, se thapë, nga koha kur marove ushtrinë, fillohë më u bëhë pak politikan, kur erdhe në Amerikë, a je marrë me në një aktivitet politikë? Në gjë, kur ka marrë në Amerikë, nuk jam marrë politikë që zdi që në politikë, a zdi për kam kanë shumë i revoltu me i pak nëzit me sistemi që i të në Shqipëni. Pra u bone anti... Anti-komunist me... Anti-enverist? Anti-enverist, se komunist jo, se komunist a ishë im kënë tanë, se ta që gabim. Anti-enverist, rëgjimit. Elë, bo, kam marrë pisë në demonstrata. Jem kanë batin tonë demonstrata që jem bo Njërk, dhe të rëjt, Njërk, si dhe mos kam shku, që a herë njau në Njërk. Adin? Elë, më ka rra policia. Para në nëmëdet. Po, para në ndajs, para në ndajs, kuptu. Pra, atërë si nuk ka rra policia shqiptare të rrahi policia amerikane? Jo, këta po, jo, këta po, më rrë se në ishim, do shumë me kalu o gardhë, me bërë, me gjumë, me gurë, me bërë gjona vandalizm, kështë që së shumë në joshim. Në Manhattan, New York, për shumë ku ka ardhë Ramizalia, të komët e bashkumë aty, ku kishin ofisin këta Shqipnis, ka marrë pjesë në gjithë demonstratë. E më kanë i revoltuëm se me janë dukë kure shisha se si janë këtu, si janë njëzit atjene për burgje kam për internime, sa atëri kam shiku gjënat nëryshe. Me ndim të laj që se kam pas njënë, që se kam njëftë, edhe pra të më kartë keqë. Që i kanë bëbujt e kanë... Sot që jeton mes shtetit Michiganit, shtetit Floridës, ku ke biznese, biznese vetë, biznese fëmijët, vlezrit, pra jeni një familje me të ardhona të mira, të pasur, atë mërmallë e sot për Shqipërinë? Për Vërmoshin, ku ke linë, ku i rritë, linë ke në Savër? Një gjë, tana ato që ti vujtë, me ti sfigu ato vujtjet ato fukaralek e maskaralek, ato më kujtohen, atje kem menë në gjithë gjanë, andra të isha atje, atje të atë me matë malë sinceritet, isha andra gjithë gjanë atje, atje kem nostalgji gjithë gjanë të ka mduket me bukur atje për shumë, mu kem nostalgji se kam qenë bari, e thëmë me këshumë me krenari, shumë të malë, kam kënë bari edhe kam nostalgji për me dalë aty ku kam bjo Bërënica, Drenthe, Lulleshtrylla, Manafera, aty jam rritë si të bubrua në malë aty, aja është andra ime me shkove i banë dhe herëna, my life, një jetën teme. O, ju e dhe vlezit keni fuqi ekonomike, a të shkon në njëherë menjan se të bashkë diqka aty në lagjen tonë në Velibojnë e Vërmoshit, diqka në nëryshit, sepse gjdo bresja ka bërsh, brezit tjetër për me ilan njësoj gjurëmet. Po, në qa, ne po, po a problemi këtu të fëmija. Po në qose lënë një gjurëm të edhe fëmija do të pasojnë atë gjurëm. Ashtu kite me kanë mirë, por se shof vetë ata shof, vetë për vetin. Por që unë kam dëshirë, edhe me një mua, edhe me pas për nërtu edhe i qatje po. Edhe me shku me për shumë të punë në shpijës toks. Edhe me shku me nërtu edhe për adi qa, edhe që kena i kjo kena donë këshqis, ata të këzojnë të kënë tja shohin hajri, punë e mëllë. E, një diska. Këtu, po rritet brezi i tret, tëshë? Po. Për kure ishte ne shikuzve më tepër, a flasin Shqip fëmija? Fëmija e mi flasin Shqip. Djali nuk në flasin Shqip, sa djali, adin, fëmija, po dy vajzat e në folin Shqip, djali nuk flasin Shqip. Din pak, po jo fartë. Pra të kuptën? Po, po, të kuptën. Po, nipat e mesat të? Nipat e mesat, tash kemi pa, adin, në vojla la, për shumë. Djali, fëmija vlajtë, në flasin Shqip, po, pra ja ushqen gjuhën Shqipe? Po, po, të tonë, normale që zisë këtë të punë. E, në pjesëtarë të familjes tu i kanë marrë edhe pjesë edhe në forcat ushtrisë Amerikane, vlaj juj? Vlaj jemi vogla, në kënë ushtarë, ka shërbyrë në ushtrinë Amerikane për 5 vjetë, ka marrë pjesë, a kënë deployën në Irak, për që më ka në 18 muja tje, adin, edhe a këthë shënëshë, you know, it's... Kjo ishte një maraton e bisedës tonë me Gjallin Vushaj nga Këlmeni, ideatori e arratisjes gushtit 1989.
87 të 17 pjesëtarëve të familjes. Gjovalin, falenderit shumë që kalove këtë kohë me mua edhe njëkohësisht edhe me shikuesit që do të na ndjekin në vazhdim në televizion dhe në rrjetet sociale ku do ta shfaqim këtë bisedën tonë. Shpresojmë që edhe filmimet aty ku ke mundësi sa do pak të mbulojnë këtë bisedën tonë. Faleminderit. Faleminderit për jetë, gjithashtu, edhe gëzojmë që jemi në këtë bisedë. Faleminderit. Faleminderit për jetë. Kjo ishte intervista që ne kishim përgatitur me Gjovalin Vushaj, ideatori dhe realizuesi i arratisjes spektakolare të gushtit të vitit 1987, së bashku veti i 17-ti. Jeta nga Vermoshi, ish Jugosllavia asaj kohe, në Michigan dhe Florida, shoqëruar edhe me kamerën e Mediason, ishte gjithçka e përgatitur për atë histori.